thua që shënë nisi Amiret të tregojmë për publikun pak se si ka shënë ajo dëshira jote për të bërë pjesë e defit, për të patur në dorë këtë instrument. Po. Ke mësuar vet? Jo, ka qenë një grup, i cili është formu nga ish menaxherja ime, Laura Sopa, dhe për të fut aty më ka bë si ide vajza e tezës time, dhe thash, ok, po provoj, dhe të shof se si shkon. Dhe me thonë, fillimi ka qenë krejtësisht nga vajza e tezës. Sa vjeqe ke qenë, momentin e parë që e ke mësuar defin? 14 vjeqe. Sa vite ke qëndruar me këtë instrument? Afërsisht 5 vite. 5 vite. Ka qenë besoj periudhë që e ke shijuar apo? Po, fiks, ka pasur. Sa kënaqëshe me defin në për evente, besoj në dasma ju kërkonin me grupin apo jo? Zakonisht punë, zakonisht në për dasma dhe ahenxhe ku ka vetëm gra. Knajsia është pothuaj se gjithmonë prezente, po është edhe tjetra që edhe lodhë shkoku që gjithmonë të nevojitët energjia për të pas, për të vazhdu në se cilin vend se ndodhë, ndashtë ta mrena natës ti i ki 3, derin 4 ahenjë ndryshme, ose festa ndryshme që ti dush me qenë pjesë. Me qenë me grupin? Po, normal. Ka qenë i vështirë shkuputja nga momenti që vendose të bëhesh e DJ, si ka qenë ai momenti kur e le defin për DJ-n? Pa, ka qenë kontrast me të ndrejten, shkaku që normal defi aty o da gjithmonë me këndu, por pasi që kisha një farë problemi me fyt, u dasht me lënë komplet, por që nuk i kum ik prap muzikës, prap kom vazhdu me muzikë, mandej tani kom dollë si DJ. Normal, nuk ka qenë e lit për me lënë, sepse ka qenë kogja ku e madhe, një periud kogja e gjatë që kom interpretuar, pa. Fek si DJ, si defatorë më falë, dhe normal që ka qenë pak e fështirë kur e di që e kum pas lënë në atë moment. Dhe sidomos kur e le, sepse ke një problem fizik dhe të duhet të shkuputesh për këtë arsye. Për shkak defit i duhet edhe me këndu, por nuk isha tani më mundësi për ta vazhdu, shkok i asoj. Si kalove tek profesioni si DJ? Si lindi ky pasion? Po, si DJ, prapë këthinat e defat, si DJ kam marrë inspirimin ndoshta prej Maqedonisë, sepse ne nga Kosova më bojmë shumë edhe ahenxhe ndryshme në Maqedoni me defa, edhe aty kam po që çdo gjë është me femra, pasi që ato janë pak disa tradita ma ndryshme në Maqedoni, edhe kërkojnë një ahen ku ka vetëm gro, edhe gjithë shka tani mandej kërkojnë vetëm femra, edhe gjithashtu edhe DJ, edhe i posha gjithmonë femra DJ, edhe në Kosovë nuk ka pos, edhe thash për çka mësë me bo edhe në Kosovë, atin se ndoshtë edhe nevojitët, se në fakt nuk e di isham fillim se si e presin, po realisht kur mora guzimin të aprovoj, e poshë i shkon shumë e nevojshme dhe e poshë shumë është prit mirë. Ka qenë e vështirë ta mësosh si aparatur? Fix, DJ-në e kum posë vetë, do me thonë nuk kum kanë ndihmu askush në fillim. Ka qenë e vështirë, po realisht kam këshirë shumë në YouTube ose në kanalit ndryshme që kam bëjmë me DJ-në. Po, qëtë shka kam qenë vetë. Sa kote është dashur për ta mësuar? Deri në momentin që dole në punë të paguan që ishe DJ? Ndoshta 6 deri në 7 muaj vetëm bazën, sepse me DJ realisht... Mëson çdo ditë? Po, gjithë shka, çdo ditë del diçka e ri. Afërsisht 6 muaj, mandej kam fillu me 5-9 orë të vitit 2022. A je vajzë beqare, familja jote, prindrit e tu kanë qenë ata të cilët, si thuash, duhet të dinin nëse do kaloje nga një profesion në tjetrin dhe e këndar me tak të dëshirë që kishë? Po, normal, fillimisht familjës, normal, ju këmë të regu, ata nuk kanë qenë pro në fillim, pasi që normal kam pas frikë, sepse në atë ku nuk ka pas DJ femën, edhe nuk e dishin se si reagojnë njerët, se dhe realisht është punë gjithë shka që ka të bëj vetëm natën, pra ndaj edhe ka qenë shumë e fështirë për ta aceptu, por mande e ponë që nuk jam të hek dorë për asaj, dëshire dhe... Zihëshe në fillim, Amire, me më këzihëshe më shumë, me babin apo me mamin? Me mamin. Me mamin? Mamin, po. Mamin, nuk ishte dakord. Po, babi është një tip që e dinë se qëfar loj njëri u jam edhe mja të të në gjonat, po ma shpet, a mami është pak ma e fështirë pak. Qëfar kishte me rak, mami? Qëfar të thoshte në këto bisedat me zënka që kishit në momentet e para? Jo, ajo kishte frikë se mos pëm do diqka. Shkaku që unë gjithmonë në fillim kam uthu vetë, ku dë në Kosovë ose në Maqedonisë, ku dë që kam pasur neja mund të athuaj, aja e kishtë kemë rakun për shka vetë.
ose merre dikon, ose ti nuk mundesh me ia dol atë mos paragjikosh, ose atë gjithçka ishte e bëj me mënyra se si e presin publikun. Kjo si profesion, se në fakt ti edhe duke qenë defatore me grupin e vajzave, po, ka qenë normalisht keni udhëtuar, keni bërë edhe udhëtime sepse eventet mund të kenë qenë natën, por ke qenë me to dhe kanë qenë më sigurt. Ka qenë më rahat, po. Tani e vetëm. Po, po. Si ka qenë për ty fillimin? Besoj që prindrit me të drejtë kanë pasur merakun e paragjykimit, sepse kështu ka qenë realisht apo jo? Ka qenë e vështirë për ty? Si fillim kam menduar që ndoshta nuk e presin mirë publiku, por realisht e kam pa që edhe në përneja interesant jashtë gjithë kësaj është që asnjëherë asnjë paragjykim nuk e kam pas nga askush. Përkundrazi gjithë ishin që sa bukur që ke fillu edhe sa bukur që më në fund e kemi dikën ta prezantojmë si DJ femë. Edhe kërkesat në fillim kanë qenë aq të mëdha sa që as vet nuk kam mujt me besu që aq shpejt mundet me arrit deri në atë pikë. Edhe thjesht kur fillun çdo ditë më shumë duke u bër kërkesat më të mëdha për me marr në evente ndryshme. Ka një arta isha më kanë zonë pak edhe pa pregadit. Nuk e prisi që do kishte kaj shumë kërkesa. Jo, me fillim, me të vërtit, jo, nuk e kam besu që atë shumë do të bëj buj në Kosovë. Besoj e ke shijuar gjithsesi gjithë momentin e parë dhe shpeshherë edhe paragjykimet dhe momentet e vështira të japin më shumë forcë, të bën të jesh më krenare dhe ta shijosh edhe atë rrugëtimin dhe vështirësitë sepse suksesi më pas shijohet më shumë. Ka ndodhur kjo me ty, ka patur ndonjë moment që e ke patur të sikletshëm për shkak se nuk kanë besuar aq shumë që ti mund ta bëje mirë këtë punë? Është gjithçka te unë më varë besimin në veten tem. Edhe thësha që çdo herë ti kemi dal. Se normalisht çdo sfidë është nuk është edhe elit, po. Se ka probleme të saj çdo rrugë, por që realisht nuk e kam pas atë mendim që çka nëse më kritikojnë, se normal që çdo herë çdo kund nuk mundesh me qenë perfekt. Patjetër. Edhe se dallon veni prej veni ku ti bën muzikë, por që realisht nuk është që kam pasur atë far frigën që ndoshta nuk mundem ja dal ose diçka. Po ka patur momente të sikletshme? Po. Qoftë edhe nga djemt shpeshherë se. Po, kuptohet. Vetë puna e natës është e vështira. Edhe nuk deri në momentin kur ti e përfundon, ndoshta të bjen me ballafaqu me lloj-lloj sfidën natë. Qoaste, por që nuk është diçka që ndoshta edhe ka bo me mendu që nuk jam unë për këtë punë. Po, pa tjetër, po ndoshta ndodh ajo që të thash pak më parë, që po. Një moment i sikletshëm të bën të jesh krenare më pas. Po. Ka momente të tilla që i tregon, ndoshta edhe në rrethet e tua të shoqërisë, momente të cilat kanë treguar forcën që ke si vajzë? Po, sepse vet fakti që ti ke zgjedhur një punë të tillë tregon që ke shumë karakter dhe do që ti përballosh edhe kur janë sfiduese këto gjëra. Po, rasti për shembull kur më ka ra me bo DJ me disa DJ që kam pas emën në Kosovë, edhe mënyra se zakonisht me shkujt. Edhe ne dim gjithë se si mundet me një person me karierë shumë gjatë me bo muzikë, edhe momenti kur ishme si mbalafaqim me njëri tjetrin, atë gjithë publika, gjithë shka ishte nga ana jeme edhe gjithë mund i thëshin që po ta kalam pak. Ju e kuptoni pse këtë gjë me duart rokitje, ëh, momentin që ata përfshihen edhe më shumë. E kur është që publiku është në kamë dhe çdo këngë ose çdo gjë që e bëj e presin shumë mirë dhe duart rokase me gjithë zemër, çaja më bën më një mirë dhe thamë ok, që kjo më ka dosh. Mami ka rënë rehat tani? Jo, valla, alo. Jo. Alo, është pak që nuk është pro, po është, si tem është mësuma, nuk i vjen diçka më interesant, po nuk është halo pro. Cili është qëllimi që ke në këto moment, ajo ëndra për të realizuar diçka të radhë? Si që dim vajzat gjithmonë kanë tregu që mund t'ja dalin, dhe kemi vajzat me emër botror që njifën, ndërsa synimi im është që po edhe unë të arrim ndërkëmtarisht si emër, si DJ. Jam ndoshta vajza e parë DJ femën në botë që njëtë. Unë uroj që tjetë kështu e ndoshta t'ja përsh rrug këti profesionit, kalohet e i paragjykimin që puna si DJ në Shqipërinë në Kosovë është më shumë për djenë, se se që thamë pak më parë këto sfida të regojnë shumë forës edhe për vajzat cilat vendosin t'i thyen këto paragjykim. Unë falenderoj shumë që ishen në vizionin e Azbishës. Ne kemi ardhur këtu në fund të programit, se ne ritakojemi sërish nesër në 17:50, qëndroni me ne.